Këto janë top brendet e veturave më të shitura në Kosovë në 3-mujorin e parë të këtij viti. Fillojmë me Škoda, 160 vetura të shitura. Në vendin e dytë është Volkswagen me 102 vetura të shitura. Toyota 73. Renault 54. Brendi Suzuki 48 vetura të shitura. Peugeot 42 vetura të shitura. Brendi Dacia 32, BMW 22, Porsche 17. Brendi Mercedes 14 vetura të shitura. Në vendin e 11 është Citroen me 13 vetura të shitura. Kia 13. Audi 12, Hyundai 12 vetura të shitura. Cupra 6, Volvo 6. Brendi Ford 5 vetura të shitura. Land Rover 4 vetura të shitura. Nissan gjithashtu 4 vetura të shitura. Brendet Opel dhe Jeep me 3 vetura të shitura. Fiat 2 vetura. Mitsubishi po ashtu 2 vetura. Dhe Lexus dhe SsangYong nga një veturë të shitur.